Vagishën. Na, shikojmë çfarë dëshira ka shprehur shqiptarët për të fundit. Sa kanë gjë të realizueshme se. Gjëra të mira do kenë. O, SPAK-u ik. Ik, ik. Çfarë po shkon me SPAK-un edhe të babagjyshin? Ik, SPAK-u ik. Po ke firmos në një tender aty. Po pra, sigurt në Polin e Veriut. Po po po, këtu këtu te laptopi, te kamera. Babagjyshi jemi Visi dhe Ola, jo SPAK-u. O, vështrime kritike? Mirëmbrëma. Ai, mirëmbrëma, gëzuar. Gëzuar, Gëzuar gjithë shqiptarëve. Po. Kudo që janë, mrena Shqipërisë. Ja Shqipërisë. Edhe jashtë. Edhe jashtë, nuk është se ka shumë. Edhe ju, edhe ju gëzuar andej elfave, të gjithë drerëve, gjithë, çka oj, keni po. të gjithë. O, shefi. Gëzuar thot ai. E gëzuar O thot babagjysha. ti. Po unë di që babagjysha s'pin vera, apo është nga ajo e shtrenjta. Është festë sot më. Po, festë me ti, o ti goce. A, e, Dhe ne kena shpërnda letra, kena lexu letra, kena shpërnda dhurata, ju të shqiptarët që keni kështu edhe 700 A milion shë, të letra. pangopur janë shqiptarët, të pangopur janë. Po e di sa letra ka morë Viso. Ka shumë, a? Gjitha i thesi? U thash ishte me dhurata ajo, por. Jo, se se dhuratën e kam lënë mbrapa ke bagazhi. Ke ke Rudolfi. Ke bagazhi. Bagazhi shlitës. Po, Ke, pra. ha më më, si i thoni ju O, o shqiptarët. babagjysha na lexon ai letër amon. Po pra, ja direkte, ja. Ha, ja, se jemi kurioz por. Shi si që nga për privatësinë babagjyshi, por. Po që flet edhe. Nuk e mbron fare. O i njeh babagjyshët ti. I dashur babagjysh. Ha. Unë që po të shkruajm jam i fëmijë i vuajtur shqiptar. A shkreti Po gjina. po bëj shkreti pra se s'ka faj se ka shkatarru sale këtë vend. S'ka A, faj. atë vend, më ke ju. Po babagjysh po mos u bëj politizuar tani, a, kështu me një njanshëm, Po hajde. çfarë ka me se thjesht një koment po bëjnë. A Ato. marr vesh pa po ta më mirë. ha. Babi im është një ish shtresë e mesme në mami e la se ngeli pa lek. Po, po. Oh, sa gjina. Po po gjinof pra se ka shkatarru sale këtë vend. Aha, mirë, mirë. Atë, atë, jo këtë. Çine? Atë vend. Po pra, atë atë vend, po. Vendin e atyne. Qa Po, po, elfi vendin tonë. ha. Për këtë vit duj kryeministër të ri pa korruptum se Au. ky që kemi është hajdut vetëm vjedh, po çe bodha unë për ç- Po jo, jo. Ore, Ne, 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 shefi, shefi. Po fuge! Po ti elfo! o zoti. Ma gjej atë shpejt! Gjej Ore, shpejt kush e babagjysh! shpejt! O, Edhe baba- kontrollojnë ato letrat aty. E më falë, shefi. më Po falë. që më falë, më falë. O, babagjysh. Ç'është kjo, O babagjysh po s'ka lidhje me ty pse ta gjej burr. Por ta gjem, ta gjem, ta ta plotësojmë dëshirën. Ah, kuptoj. E, Mos të nxeja babagjysh. Po, pra. Se ti Shiko, bëj se- le, le, lexon një letër ma tjetër ma se qetësohesh. U Pa, bone fiks. po do lexoj, u bone për alkool po s'pi dot për mjekrës. Çe ti ke zezë? Unë në jashtë të ke ditë me unë. Po çe unë? Nuk pi. Nëse. E tjetër. I dashur babagjysh, harla. Kjo është mirë. e? I La. dashur babagjysh, harla. thot. Do të jetë nga Elbasani, ku di gjë. Unë bab jam sjell shumë mirë thot. Po. Kam pothuajse 4-5 vjet që s'kam prej asi pem. Ah, Se s'ka mo. Jo se s'ma do shpirti e frate. Kalamonin fjalë. Po. Kalamoni Po se edhe nuk ka faj se i ka shkatarru sa ala pyet. Po, po. Po, sa e shkatarrojnë në fakt. Vetëm Po ai. tash ku nëse dëshira ime e frate a që tiki i fundit s'pak thot, se kështu si po vete puna mos më thrasin në mua lali. Po. Kështu që i po më plotësove i dëshirë që të më lesh me barr, me dy binjak, Oh. do ishe shumë i lumtur. Çfarë? Po kështu thot ky, ç'a thot? Po ç'lidhje Sa, ke? A nesër. sa të baj haku punës, mos e prit mene e lalit, Haku punës. se jo nga frika s'pakut, e po gjithmonë kam dasht të bahem nan e bab. Dyja për Që është herë. kjo edhe? Kush e kjo? Oh, fuk, ti, Elfo. Po, do, shefi. Kush e kjo, Ilandi? Ma e E, këtë. po çfarë s'bëj njerëzit në halli o burr. O zoti Në në mot. babën. Fiksa Po e më. kanë, e, ndoshta e kanë edhe, kanë lloj lloj dëshirë. Po, po, po. Ai Gëzuar, gëzuar, beqera. gëzuar. Ja, ja plotësofsh dëshirën inshallah. Po të të Tamam. të thajme të ta E shoh. lumsh me barr, edhe inshallah bof non e bab. Edhe me dy binjak, me Ti lojë. vija po. Si është, E lumsh me barr. I dashur babagjysh. Është tjetër ky, ë? Po tjetër, jo është po ai, po ka shkruar. Mirë më se se kishim Se mendjen. ha. boni më lë, si keni mendjen tash. Ah, a babagjysh, ha më tash ja. Ne jemi disa biznesmenë shqiptar nga Kolumbia. Çfarë? Disa biznesmenë shqiptar nga Kolumbia, thonë. E ka shkruar letër babagjysh. Aha. Ferme, fermat tona këtu në xhunglat e Kolumbisë kanë bo bereqet, kanë hecë shumë mirë. O, sa mirë. Dhe do donim që remitancat të sillshim në atdheun ton, Ah, të kështu. dashur. Po. Po shumë Prandaj mirë. kam i dëshirë. Një takim kokë më kokë me kryeministrin e Shqipërisë, që të m'japi naj leje ndërtimi për naj kullë, ose naj investitorllik strategjiklik, ose që të dojë ai. Aha. Aha. Si sa Mirë kjo, po mirë. pra, paska Në menu mënyrë mirë. që remitancat tonat mos i çojmë me naj Qipro ose naj ishujt Kajman ose në Dubai, Ua, fiks fare për se zotin. kuptoj që do më thonë kjo. Po, nuk e as. Jo, fare. Por, Ose në Aruba. ha? Ose në Aruba. Se da që ka offshore? Që thue? Se kuptove fare. Dy muaj që qenë. Ku ti qone? O ti, o fuke, ti, elfo. A dhe se ta futa me një. A pusho aty O, boj baba gati gjysh. lodrët për kalamoj. Se presin kalamojtë. ë. O Çfarë baba se? gjysh. Ti se mund elfi ishte të bërë me llafe. Le të shi se këna transmetim. Le të shi se O baba këna- gjysh, po jo kështu i dhunshëm tani. Jo, në fakt, ende sot. Po pra, baba Që mos i gjysh është çojmë dashur. Qipro në këto gjona Dubai Aha, këto, po, po. por ti investojmë në atdheun ton dashur. Po shumë mirë paska. A pra, Ti sjellin tu. me Po. respekt, Mirë ka. sindikata e kartelit, pluri pastër nën dhiq. Ka plur të pastër? e? Po, po Atje Kolumbi duhet ketë. Unë e di Dhe që pa pluri. plur. Si? Dhe pluni pastër, po që se ka zënë pluni. Pas, pas ka shkruar dhe i kështu pas scriptum, Ha, ka po skript ha. pas ai pari si ishte gjë. Hmm. Ul. Kush e kjo? Ah, janë ca miq tanë, o shefi. Po i kam para të pa deklaruara se kam punuar në ndërtim andej edhe. Merri remitancat, futi aty. Po, futja, Aty futja. ti lexoj edhe një të fundit se edhe ju keni ashtu se Pa pa se- hani bukë. O, sa shumë Tamam. letra pas ka patë, o por. Ore ka Po, pa tash e fune. avashti. Po, Kjo po. s'është asgjë gjë. Po, kjo është ka thas tjera? Me përpite edhe, prit. Po janë Kena shumë sa, sa, qytetare sa avashte. dush. I dashur dabagjysh. Dabagjysh. Dabagjysh, ha? Vitiri të ri. I dashur dabagjysh, vitiri të ri. I, a, i dashur babagjysh i vitit të ri, ndoshta. Çe shkruajtë? Kush është shkruajtë? Se di vallai. Po lexoj në fund. Unë gjë po të zhgruhej am deputet në Shqipëri. Deputetë? Deputet, dhe deputet dhe E tjerë. garantuar me këtë shkrim deputetësh. Mase, Deputetësh. mase di anglisht o burë, s'di shqip. Po Ndoshta. pra. Po. Aha. Dëshira, Dëshira? dëshira im, im për mua është kjo. Kush? Dua të futem Aha. të tërë golekët e minj në burkë. Dua të futen gjithë kolegët e mi në burg, thot. Po vet, a ças do të fut, a do të futen kolegët e mi në burg, e kësaj. Aha, kësaj po. Po, Gjë gjë kryetari të bëjnë mua ministre, Sup? që kryetari të më bëj mu ministre, gjë Jo, të jo, gjë të firmos tendra e të fitoj 10 milion e 300 mijë e 200 mijë e 500 e 500 mijë pik 5 Ekziston kjo shifra? leka e të bëj gjejf tër jetën gjë të pi kave dhe të bëj thonjët jashtë shtet. Qysh Kuq, me respekt, zerqine. Wo, wo, fuke! O ti, o, o, Ah, Kush e- edhe ta ke kush- shkruar fiks o, tamam. Zoti, kur bën ato kriteret, nuk ke ministër, ke deputet të tolla. Shkruaj ditë shqip paktën edhe. O shefi po ti tha sa tjetrës jetore që ti futet sa qineja. Po që ti thosha unë edhe? O baba gjysh. Kush pasë çfon kam unë, unë baba gjyshi. Oj, kush e ti? e? Ai e O zot. Mirë, mirë, baba gjysh. Lezë nuk e Redaktojni që ti kuptojnë dhe njerëzit se po dalim kështu. Hajtë gëzuar baba Gëzuar. gjysh. Mos lezo më se mjafton. Jo, jo, për kë zot. Ma jaft mo. Ti aspirin se do të ketë fillu dhimbja e kokës me gjatë shkrim Po, për Po çfarë zotin. fletë, do të shtyp. Tamam. Haj gëzuar. O, o, fuke. Ej, Përse mbyllën këto. Ej. O zot.